edhe këtë Ramazan si edhe Ramazanin e vitit të shkuar, e rrjedhimisht edhe këtë Bajram, po e presim të përballuar me pandeminë COVID-19, e cila ka shkaktuar pasoja të mëdha në të gjitha rrafshët. Në këtë natë të madhe e në vigjilje të festës së Fitër Bajramit, kujtojmë me rahmet të gjithë ata që kaluan në ahiret, duke lutur Krijuesin që të i marrë në mëshirën e tij, ndërsa të infektuarit të gjejnë shërim sa më parë. Ne nesër kemi festë dhe bashkërisht do të jemi në xhamit tona për ta falur namazin e Fitër Bajramit, por të kemi kujdes se virusi ende është në mesin tonë. Andaj për të ruajtur veten në shëndetin publik, ne kemi hequr dorë nga ana ceremoniale manifestimit tradicional të Bajramit. Në xhami do të jemi duke respektuar protokollet anti-Covid dhe për ta falur vetëm namazin e Fitër Bajramit. Ju ftoj që të bëni kujdes edhe me vizita tradicionale të Bajramit.